Debati djepra në Top Story në emisionin e Grida Dumës në stacionin e PS-s kishte në krah pra Lorenz Vangjelin me shefin e tij Carlo Bolinën që dikur kam punuar në Gazetën Shqiptare dhe Luciano Boçin, pra profesorin, deputetin, njeriu më të votuar që doli pra me vot plebiscitare në Elbasan. Përmendja e Lollipopit, fyerja, nxjerrja e portofolit, nëse nuk do të ishte në studio, unë jam i bindur që asnjë burr shqiptar, edhe nëse fizikisht nuk do ta mundte dot tjetrin, për seder, siç bëjnë shumë krime në Shqipëri, nuk di se çfarë mund të kishte bërë Luciano Boçi, një ish sportist kampion, Lencit dy pëllëmb. Por Lorenz Vangjeli me mua ke dy fjalë që ti i di shumë mirë. E mba mend se çfarë fotosh, çfarë videosh kanë bërë duke thyer ti derën e bashkisë kur Ruzim Basha ishte kryetar dhe pastaj drejtonte Eno Bozdo me njerëz ordiner të dënuar, ti i thyer derën se ishte cënuar e drejta fjala e partisë. Nëse ti thua pse djegin gomat, ti e thyje derën e bashkisë më përpara. Ti gazetari që duhet të jepje lajmin, bëheshe pjesë e bandës së Edi Ramës. Ti që në 21 janar ishe pjesë e sulmit kundra Ilir Metës, që nuk u faktua vjevja, dhe sot që vjen 10 miliard, 11 miliard euro, ti nuk del protestosh, po dilje kundra një aludimi, një videoje të shefi tënë të më vonëshëm që ti ishe këshilltari paguar në kuvendin e Shqipërisë si Ilir Metaj. Këto janë dokumenta, janë fakte, janë prova. Tjetra, jemi takuar bashkë në një hotel ku ti ke qënë me deputet, me njerës, me femra, të kam fotografuar, të kam gjyruar dhe mirë lutur që mos t'i publikoj. Sigurisht që nuk i publikoj. Në 102 vjetorin, e themelimit të shtetit shqiptar në kuvendin e Shqipërisë lartë, kur i puthe dorën janë ullatu si dhe të bëra foto, më the aman të lutem mos i boto se ti e Lollipopi, o Lorenz, ti lëpish gjitha ndeja, ti shkon djek, thyen, vret, bën perversitete, edhe ti akuzon me studios një profesor, i thua jo po Lollipopi, jo po do gjigomat, ku donë ka protesta, digjen dyqane, sulmohen makinat e policisë, ka protesta, u sulmua Capitol Hilli. Ndërsa ty nuk të intereson kur proteston kundërshtari yt. Për gjithë më ngjyra që bëhen në Shqipëri. A ka ditë më zeza për shqiptarin ku njerëzit edhe pse kanë para, dhe pse janë të formuar nga ana intelektuale, dhe pse kanë një status shoqëror, largohen se nuk kanë garanci për jetën nga njerëzit ty që lëpien me lollipopat në goj, kujdo, kushdo që të api ty lollipopin në goj, ti ja ke lëpiro, Lorenz. Dhe prandaj ti deli aty në studio, se po dalësh vetëm, nuk je as fizikisht të përballesh ku provokon një burr, që as një burr në botë nuk ta duron, ta ofendosh, në çdo lloj kombi, as në ana intelektuale, se ti je servil, tipu dhonja në latu, si të Ramës, Metajt, vetëm të rishë në pushtet në zyrë. Dhe së fundi fare, nëse do të bësh replik, kundërshtoj këto, thuaj nuk kam qënë drejtorën Gazetë Shqiptare, nuk kam marrë kaq lek, nuk kam qënë në punë ke Metaj, nuk kam qënë në video është montash, në një sinjana, nuk kam qënë duke thyrë dhe në bashkisë, nuk kam qënë të kaj hoteli me ato, se ti nxjerë unë pastaja. Po do të vinë ato njerëzit e atyreve e do të varin për këmësh o Lorenz. Dakord? Kështu që ti bëre detyrën sepse nuk del dot, vesi del me shpirtin. Por, duke menduar se duke i shërbyrë akoma më shumë pushtetit, ti akoma më shumë po shërbetosesh jo me sheqer, po me këllirën dhe me shëllirën që vetëm komunizmi importuar nga Serbia me marrëveshjen e 1 prillit importuar në Shqipëri duke shkatruar Shqipërinë. Dhe ti je një nga ato krimbat që mbijeton duke pirë gjakun e shqiptarisë. Me u pafshim dashur shqiptar,
Flas me shifra, me fakte, me foto, me video. Kundërshtoni nëse keni, nëse doni të ulërisni e të shani me militantizma se e keni për dokument, që ja unë e shava e bëra punë se pagueni, më vjen keq që mbjetoni duke pështyrë vetën tuaj. Se unë fëtyrën time, ja ku e kam, jam njofën nga raporte Sans Fortier, si reporte ndërkomtarë, kam mbrojtje nga Parisi, ndërkomtare, jetoj gjithë jetën pa punuar fare, e kam bukën e gjithën, familjen gjithat garantuara. Për këtë fjalë të lirë, sepse kam quar prova, fakte, dokumenta të pa kundërshtueshme. Dhe prandaj Edi Rama dy herë më ka përmendur se nuk i del dot shpirti. Mos harroni dashur miq, që fjala është e shenjtë. Tek e fundit fare po i ti kanë ndrohen, po fjala mbetet thon ah sa bukur e tha, ah si e bëri. Ah sa foto e bukur, ah sa video e bukur, ah sa shkrim i bukur. Sepse ato mbeten në histori, ato mbeten në bibliotekë, mbeten në arshivën kombëtare. Nësa politikanët grabisin dhe kanë lënë Shqipërinë kockë lëkurë, si një raketike, dhe mburet se po vinë turistët që bëjnë tregtinë e seksit, gjenë ashashin falas, tepër të lirë, dhe vizitojnë, eksplorojnë dhe blejnë pronat të lira që japin me qira. Kështu pra të dashur miq, profesor Lorenci, dështove për para profesorit të popullit Elbasanit, i cili u votua me vot plebishitare. Nësa ti, duke u lëpirë, mbi jeton, sepse nuk jeton dot, pa lëpirë për shtymat e tjerve. Përpafshim.